Përshëndetje nderuar të rishikues, ju flas nga studio emisionit Art and City. Sot do të flasim për një temë mjaft e rëndësishme. Në fakt do të kthehemi pas në kohë, do të kthehemi tek estrada e teatrit të Pogradecit. Dhe më pas do të flasim gjithashtu për teatrin sot. Por do të shikojmë opinionet që kanë aktorët cilët kanë bërë pjesë në estradën e teatrit të Pogradecit dhe unë sot kam të ftuar dy aktorë, zotin Vangjo Shkurti, mirëmbrëmje se keni ardhur. Dhe zonjën Brunilda Shkurti. Atëherë, zoti Vangjo, një prezantim të shkurtër për gjithë ata që ju nuk ju njohin, si keni filluar ju në estradën dhe deri më sot, domethënë një përmbledhje tepër të shkurtër. Unë përpara se të flas për veten time, desha të flas në radhë të parë për prezat të tërë që kanë kontribuar në artin e estradës profesioniste të Pogradecit. Estrada profesioniste të Pogradecit u krijua në vitin 1962 dhe ishte si në rezultat i një pune amatore që është bërë për para se të krijohet estrada profesioniste. Në aktorët e parë që kanë qenë profesionistë me sambajin në tun, kanë qenë në Unqe Jaqari, kanë qenë Piro Zeci, kanë qenë Pasko Siko, kanë qenë Elvira Daqo, pa Elvira Daqo edhe këndonte edhe merte pjesë, kanë qenë Mentar Darova, edhe të tjerë që unë nuk më kujtohen, se ishe edhe një kohë shumë e ershe, për me sa mbaj mëndu unu, këta ka qenë kurse regjizor, ka qenë Tomi Mato, ka qenë edhe Piro Zeci. Të dy kanë qenë regjizor të estratës profesioniste. Zakor ka shuke, më fali. Aktore, në madhe. Zakor ka qenë e vetëmja femër, që ka marë pjesë në atë kohë, grua. Ka marrë pjesë, femër që ka marrë pjesë në estradën profesioniste dhe ka qenë një nga aktorët shumë të suksesshme, sidomos me Piro Zecin dhe me Mentarën, ata bënë një trio shumë të bukur, unë me sa i mbaj mëntun, se unë kam qenë një vogël në atë kohë. E gjithë estrada profesioniste e asaj kohë, ka pasur edhe një orkestër shumë të mirë dhe shumë të suksesshme. Kanë qenë vëllezërit Darova, të cilët kishin një kombinim të shkëlqyer në muzikën e tyre. Edhe kjo bëri që pasioni i këtyre njerëzve, të aktorëve, me muzikën bëri që estrada e Pogradecit të kishte një sukses të jashtë zakonshëm në Shqipëri. Mua më kujtohet atëre kam qenë i vogël, ka vënë të më matua një, më kujtohet e sot titulli, Rufete fletë rufeve, edhe më bajmën që është të dhe në 11 herë rjesht në kinema e vjetër, e cila tani nuk u egziston sepse është prishur. Bajmen kisha një rol pioneri aty, edhe atere ndodhi një nga këta ushtarët, në ngrivi këte nga Velçania, nuk e ti mirë, ishte me mision. Edhe Tomi bëri një skeq për ta përjetuar, si të thuash atë. Edhe unë hynja me murtaj, mi pa imaginoje të shi, murtaja unë ishe shumë i vogël, nuk e mba një do të murtajen, edhe kur hynja e me një shu edhe desa vinja të përtafe e përqisja për një herës, nuk e mba një do të isha i vogël. Në qa moshe bëhet fjallë? O, bëhet fjallë për moshën 12 vjetë. A, 12 vjetë. Isha shumë, kam qenë shumë i vogël. Ja lëshova edhe kempës njërë në mërtajnë e filova ditë të tjera për dinja duke qaluar.
Po, mbasha atyre, si thua që nuk u kishte edhe aktivitete shumë të tjera dhe si thua që estrada ishte ajo që njerëzit e prishnin. Me gjitha ta, unë duhet të them që të gjitha ato premiera që janë vënë, gjitha ato vite, kam pasur vlerën e tyre si kontribut të këtyre brezave, se arti është kontribut. Pa. Kontribojnë të gjitha brezat, se nuk është rastësi, për shumë që Pogradeci ka një teatr kuplla shumë të mirë. Nuk është rastësi, ai është kontribut. Është kontribuar në vite të tëra që ajo është ndërtuar dal nga dal derisa kemi arritur deri më sot. Pasaj më vonë shkuam në shkollë, unë kam filluar që më 77-ën. Kam filluar punën. Edhe kur erdha aty, fati tonë i madh ishte që ne kishim regjisor Mario Ashiko. Dhe kanë qenë shumë kur erdha unë aty gjeta Athina Melen, gjeta Ligora Qirizën, gjeta Nikoleta Pitrin, Roza Dhami, pavarësisht se ishte edhe këngëtare, po ka kontribuar edhe ajo në fushën e aktrimit, kishte talent, pa. Sidomos për kupletet, për këto parodit. Gjeta këtë Ladimullajin, gjeta Feridon Berberin, do më dhe këj teren ishte, Nadire Buzon, këj teren ishte. Pasaj më vonë, në pasaj 3-4 vjetësh, erdhen edhe aktorët të tjerë. Erdi Ili Shkurti, erdi Sotiraq Gushu, apo Sotiraqi mbrojti diplomën aty edhe vërsa na iku regjizor në teatrin e kuklave, se pirua dolin në pension. Them që në atë kohë, se të shimë, në base t'ingullon si nostalgji kjo po, po nuk është nostalgji. Në atë kohë, kanë qenë të gjitha parametrat, të gjitha aksesorët kanë qenë në funksion të estradës. Duke filluar, që nga skenografi që ka qenë Anastas Kostandini, piktori. Po, Tasa. Po, ka qenë Marangozi, ka qenë garderobire e shoqe e Pirës. Kaliopi Zeci. Pasaj erdi kjo Natasha Çala. Them që në atë kohë ishin të gjitha të organizuara dhe të përqëndruara për të bërë. Ne bënim në atë kohë bënim 4 premiera, po 4 premiera nuk ishin pak të bëjnë në atë kohë. Në një muaj 4 premiera? Jo, në një vit, i thoshin 4 premiera, në çdo 3 muaj ne bënim premiera. Neve dilnim turne, çdo vit do të bënim turne, kishim 1 muaj, 2 muaj turne në për Shqipëri dhe kishim edhe 1 muaj turne në fshat. Në kohën e Kori Jeshiljes, neve dilnim, jipim për kooperativistët, jipim çfaqe. Shkonim deri në malë Shqipër, atje ku ishte fushata. Pra gjithë mendi ishte e përqëndruar të karti. Të karti. Naturisht, të karti. Të që ajo kohë ashtu ishe, ajo kohë ishte centralizuar. Por, unë për mëshoj në qikë kësa tjetërsh, që të gjitha aksesorët ishin aty. Në që se do krasojmë atë kohë me sot. Okej, okay, më vonë këtë të sotme, sepse kemi pak më vonë. Okej, okay, atyre Brunilda Shkurti. Me sa të pashë, më thëmë, sa të gjova, ishte pak e vështirë gjeja aktore femra në teatrin e estradës Pogradecit. Ju, si e gjithët veden në këtë ambient? Ishte kohë shumë e vështirë, të merë një pjesë atyre në estradë, duhet ishe shumë e fortë, sepse të tregonin me gishtë. E para ishte Zagorka që theu të abutë, u pasua pasaj nga shumë të tjera. Unë kam erdhur disi në një kohë më të civilizuar, nga vitet 85, po aktiviteti im, ashtu si dhe Gjuqi, u fillua qyshe vogël. Fillimisht me grupet amatore, me teatrin e kukullave, me mbrëmjet letraro-artistike që i jepeshin në Palatin e Kulturës, me ndërmarjet, dhe pastaj unë kalova aktore profesioniste. Dhe unë gjeta aty një klim shumë të mirë, kishte aktor mjaft të mirë, që nga Ligora Qiriza, Athina Mele, Vanja Shkurti, Ilir Shkurti, Sotiraq Apostoli, Nikoleta Bitri, Simon Bitri, që ishte regjizor në Palatin e Kulturës,
Pasaj më vonë Shabani, Jazgjiu, Kastriot Ramullari, që ishte dhe regjizori ynë, punova me regjizor njëftë njërë, si Tomi Maton, Mario Shikun, Piro Zecin, Gjergji Vlashi shumë herë që vinde shfaqe këtu, Zef Mosi, Kastriot Ramullari, Ilir Shkurti ka bërë regji, dhe së fundi, Sotir Aq Gusha. Kam kujtime mjaftë të bukura. Puna është e bukur, për do dhe sakrifica, kuptohet, punohet me orar dhe pa orar. Por, kur merë duar të rokitjet e spektatorve, jaron dhe gjitha. Sigurisht, aktori jeton për të rokitjet e spektatorve. Çdo artist. Por, në atë kohë, dhe me thëmë, u kuptova që qytetarët ishin vërtet të lidhur shumë me artin, me estradën. Qyshe si e vetëmja mundësi ndoshta që ata të shikonin artë? Jo, pavarësisht se ishte e vetëmja mënyrë për të argëtuar spektatori, por unë duhet të them edhe një diçka të veçantë që spektatori e ndiqte. E ndiqte sepse bëshe një pun titanike, se pavarësisht neve punojmë për shumë 3 muaj, 2 muaj, 1 muaj për të bërë një çfarë. Mi po këto që vuajmë neve, spektatori nuk do t'ja di. Spektatori do të shkojë shfaqen. Por, të gjitha këto vështirësi, të gjitha këto i dim ne, nuk i di spektatori. Po thejnë kërë, po gratë që ka pasur një spektatori, jeshtë zakonisht, apasionant pas estradës, edhe pas teatrit amator. Po gratë që ka pasur një teatr amator shumë të mirë, e cile ishte e mbështitur në kontribut amator, nuk ishte profesionist, e drejton të Simon Bitri, e drejtonit për kaq vjetë, ka bërë edhe i shfaqe shumë të mira ka bërë. Mi për mua të shi, unë kam një gjithë, ushuan, nuk kam e estradë, nuk kam e teatr amator. Edhe ne, të një që jemi, ka mangësira, e oto, pa ato janë mangësira dhe vështirësi të gjërave që kalohen, nuk janë të pakalushme. Tani në ka ardhë një vajzë shumë e mirë, e cila është profesioniste, edhe është era e parë. Unë kam ka që vjetë, më thëmë, si vjetë bëjtë 20 vjetë, edhe gjithmonë kam qenë në skenë. Asi nuk kam devijuar këti mua beri. E kjo është pjesa me e bukër e skenës. Atë punë e di unë se sa e vështirë edhe e bukër është. Eshe vështirë njërë pasaj vjen e bukër. Kam kaluar, po të them, 22 drejtorë, do më thënë i bjenë në shdo 18 muaj që unë të kem kaluar në një drejtorë. Por mua më bëjtë qefi që kjo vajza që nga ka ardhur është në ratë parë profesioniste. E një fartin, kam baruar i gjithurë. Ka një pasion që kërkon të bëjë i gjera. Ne pavërësi se merimi me teatrin e kukullave, ne kemi bërë edhe çfaqet, kemi bërë çfaqet për të rritur. Është pasion i saj, edhe ne jemi përgjigjur. Jemi përgjigjur sepse do thua është i ky është profesioni jodë. Po marë, i imi është po. Do sakrifice edhe kjo punë. Pa. Ne të shiki tani më bëm këtë vitë që iku, bëm një komedi, Buri i Gruasime. Me tre personaje. Dhe u përfolë shumë qytetë kjo komedi, dhe me thënë. Thua se pati një interes të matë. Jo, pati një interes edhe neve... Ta një bëm ati që mundëm, sepse... Në kushtet tua, e kuptoj? Jo, ne jemi një trupë modese, nuk mund të pretendojmë që kemi bërë gjerët më dhaja. Ne jemi një trupë modese, jemi një trupë teatrë kukullësh, nuk jemi këshu trupë e mirë filë të teatrale, sepse që ose do të bësh një trupë teatrale, duen shumë aktorë, duen shumë aksesorët të tjerë, duhet të kesh skenografin, të kesh kostumografin, të kesh marangon, do më thënë është një prapavije tërë e cila duhet vjetë në shërbim të... Duhet lënda e parë njërë aktorët, që ne jemi shumë pak, shumë pak. Nuk mund të quesht një institucion teatr në qovë se s'ka aktor. Aktori është baza.
Është lënda e parë. Qofse ka më shumë se 5 role, domethënë nuk e vjen shfaqjen dot në skenë. Nëse flitet për dramë dhe për komedi, absolutisht jo. Për teatr kukullash edhe kemi sakrifikuar, kemi bërë nga 1, nga 2, nga 3 role. Sepse kap kukullën, je poshtë dhe nuk të shikon njeri, ndryshon zërin, ndërsa në skenë. Nuk mund ta bësh. Nuk e bën dot. Me gjithatë, është domosdoshmëri. Jo, edhe ajo komedi që zgjodh brenda sa kemi qenë ne. Me tre personazhe. U përshtat, sipas aftësive të secilit. E them që kemi bërë një punë të mirë, nuk e me bërë një... Po kemi bërë një punë të mirë, me atë pasionin tonë të marrë, si që ka artisti, që puno ditë, natë shko, para ditë, shko në pas ditë, deri sa të kualidojnë të gjitha gjerat, gjersa të t'i ishë siguro, që duhet të dalësh në skenë, këto janë vuajtjet e artistit që spektatori nuk i di. Këto janë vuajtjet... Artistit në skenë një pëshpirti. Dhe për këta do një gjallë të mirë, do duar të rokitje, do mbështetje, nuk do pengesë, absolutisht. Sepse, vlerat që transmiton ai në skenë janë shumë të mëdha. Për një gjysmore që faqe në teatrin e kukullave, ai përçon një mesazh të madh që ti duhet të punosh të rjetër në fëmijën. Jo vetëm mesazhin, por edhe është një punë e tërë, relativisht prova... Ajo, vetëm të mira sjell, edukon, shlof, ardhi, ky është arti. Në përgjithësi është punë kolektive, se të shi kanë dalë këto monodramat me një aktor. Unë kam parë shumë nga ato, por është jashtë zakonisht e vështirë. Është jashtë zakonisht e vështirë, sepse ajo monodrama për cilë një mesaj, e oton që mund të për cilë një dramë e tërë, që për cilë një komedi e tërë, po një aktor është jashtë zakonisht e vështirë. Duhet jesh, si thuash, një profesionist titanik, që të për cilë është atë. Por kjo bëhet për trek, zakonisht. Edhe bëhet për trek, nuk bëhet për mua. Edhe një arti mirë file. Qarë mund të bëjë një aktor në një monodram? Ajo mund të jetë një orë 10 minuta. Mund të durur është ti një aktor një orë 10 minuta vetë tek atje? Në është të këtë vështirë. Shumë spektatori dhe këshu ka ndodhë. Pa. Por, mua më intereson dhe më thënë në estradën shqiptare dhe më thënë që jemi dhe pak. Por, si vlerësoheshin aktorët në estradën shqiptare? Dhe më thënë, si bëhe një bashkëpunim midis... Ja, si bëshe bashkëpunim. Midis ju është aktorë, dhe më thënë, dhe si... Ne zakonishtër, në atë kohë, bëshin edhe takime të estradën shqiptare. Edhe kjo bëshe me pikësynim për të... për qilë vlera, edhe në zonat e tjera. Ne... Një vit bëshe... Për të dhenë dhe për të marë. Një vit bëshe në veri, në kukës. Se ajo dhe ka qenë edhe zonë shumë. Blideshin 7 trupa, edhe bëshe një takim kombëtar. Njërë bëshe në Shqiprinë e mesme, njërë në Shqiprinë e jugut. Po kjo kishte një të mirë, që jep një dhe merë një me njëri tjetëri. Mësonje. Edhe mësonje. Dhe jep një eksperiencë, ashtu është. Atere, ashtu ishi të ndërtuara strukturët. Zdo gjytet kishe estradën e ti. Por, edhe zdo estradë, kishte aktorët e ti, kështu që ne na interesonte. Edhe merrni. Kishte edhe bashkëpunim me disa aktorëve. Patjetër. Patjetër, midis aktorëve, midis letrarëve, edhe skeçet. Hajde, sa punë selektive bëj, sa herë shikoheshin, çfarë kishin brenda, ky bën, ky s'bën. Gjendaheshin personazhet, veshjet sipas personazhit, pa pesë materiale asnjë aktor nuk kishte. Brenda një shfaqje kishte 5 veshje që ndroshe. Po. Gjerjep e kanë aty do ngjitë se do ndroshe shpejt do zbrisnjë poshtë. Kishte sukses dhe materiale letrare. Kishte materiale letrare që duar të rokiteshin dhe ktheheshin. Mbaj mend një material në lokal në muajin janar, ose materialin tjetër të trapit, tek dentisti, shumë materiale duar të rokiteshin, brenda seancës të masës, çdo gjë, pa banalitete, e kontrolluar gjithande. Unë desha të thesha edhe këtë se nuk dua që të mikë nga mëndja që estrada pavarësisht e tonë si është, por estrada e pjekë aktorin shumë mirë. Sepse një premier aktorin bënë 5-6 role. Ndërton. Ndërton 5-6 role. Në karakter e fletë që janë, duhet të bësh një karakter.
duhet të di si të sillesh me personazhin, duhet të nxjerrësh. E them që estrada, pavarësisht se duket kështu, por për aktorin është jashtëzakonisht shkolla e madhe. Është jashtëzakonisht shkolla e madhe, sepse në dramë, në komedi, rolin e merr që në fillim dhe e shpjet deri në fund, por ke një karakter. Do t'i ndërtosh të gjitha gjërat brenda karakterit, brenda situatave, brenda ngjarjeve që ke brenda. Kurse në estradë s'ka, e mori një skeç, tre flet, mbaroi kjo, iku, do vesh të vishesh për tjetrin, ke rolin tjetër. Them që estrada sa e bukur është për aktorin, po është edhe jashtëzakonisht e vështirë. Po. Sepse në një premierë ti bën 5-6 role. Mi po që të arrish ato 5-6 role duhet punë. Ne kemi bërë me Mario Ashikon, domethënë kemi bërë një punë shumë mirë sepse Mario ishte shumë profesionist edhe e merrte atë skeçin. E zbërthente, e bënte, kjo është këtu, e kjo këtu, e kjo këtu. Por ne, unë, për vetën teme, kam fituar jashtëzakonisht nga i. Se, aktori, e di çka ka? Aktori ka këtë për shumë që një rol, se aktori nuk i ngjiten gjitha rolet që bën. Po. Në një shkëlqen më shumë, në një më pak. Në një pak. Edhe në zdrat, mund të kesh 5-6 role, po një mund të kesh të realizuar. Pra ndaj thejmë që është punë jashtëzakonisht e vështirë. Edhe kemi mësuar jashtëzakonisht prej tij. Po cilat kanë qenë disa nga rolet që kanë mbetur në kujtesën tuaj, domethënë disa. Neve që ju keni pasur domethënë më të suksesshëm ndoshta. Ka pasur shumë role. Edhe se tash jesh një ka qenë një periudhë, është një periudhë. Është një periudhë e madhe, po të heqim këto vite që jemi këtej nga teatri Kukullave, prapë bën 28 vjet në estradë. Ne përveç atyre me Marion kemi vënë edhe komedira. Kemi vënë nga Çehovi, kemi vënë të Misto Marcos, kemi vënë miliarder, vizite miliarderit. Me Tomi Maton kemi vënë. Me Tomi Maton kemi vënë i Shkreti Burr, Gjorgj Dandeja i Molierit. Edhe ajo ka qenë një komedi jashtëzakonisht e mirë. Nga Bardi Berberi kemi vënë një në shpinë tonë, si ishte një komedi e e sukses shumë. Jo, them që Mario ishte një regjisor i tilli që, e kupton, nuk u mbetesh brenda kornizës e estradës. I jepte mundësi aktorit, dhe kupton, që të luante edhe komedinë. Të luante... Mundoheshim gjithmonë të futnim gjëra të reja. Të futnim gjëra të reja. Në fillim të vitit, zakonisht, jepej premier me këngët e festivalit. Dhe me materiale të reja. Pastaj, ftoheshin aktor nga rrethet, parodist, aktor, kanë ardhur aktorët e... si, që në Agro në Laka, në parodistët e Vlorës, në këta të Durësit, Fadili, me shokë, këngëtar nga më të ndryshmit që e freskonin skenën, në gjithë mund e freskonin dhe skena ka nevoj për këta. Pa, dhe dhe ka pasur bashkëpunim edhe me aktorët më dhenjë, dhe më dhenjë që ne i kemi sot. Pa tjetër, shumë shfaqja pasaj në veri e përshin njashtë në Odeoni, me grinca, për para mikrofonit. Odeoni sot po thua që s'funksionon, po. Në fusha sportive, në kendi lojrave me dorë, ati i kemi dhenë. Me qenë se Hipokratesi ka qenë qytet turistik, bëshe një bashkëpunim i tillë, që ftoshin aktorët, ndryshëm këngëtarë, edhe ne, natyrisht me... Por aktorët e estradës nuk kishin vetëm të estradës, e? Kanë marrë pjesë edhe në mbrëmje letraro artistike, në përvjetoret e poetëve dhe shkrimtarëve të mëdhenj, në festivalet shumë festivalet fëmijëve i kanë drejtuar unë, festivalet fëmijëve. Po. Ose të këngës qytetare. Ka aktivitetet të ndryshme të 7-8 marsit. Si caktoheshin aktorët në atë kohë, domethënë për rolet e tyre? Aktorët, shiko, bëshin një punë, regjisori merrte paraqisje të materialit, po. Të premierës, sa ishin 6-7 skeqe, si që ishin, ju ndashen gjitha aktorët, gjitha skeqe, ju ndashen, e theshe, lexoj. Shi, rejzori i kishtet përcaktuar ato, se deri sa ishite, lezoshin të gjitha skeqet, e vinin në studio, e pyeshe rejzori, qarë mendimi ke, diskutonin edhe për materialin. Dhe më thani, ishit një grupë artistës që cilë diskutoj, ke ishit një vend takimi dhe diskutonin. Materialin, dhe më thani, ky mund të jetë edhe kështu, mund të bëhet edhe kështu,
ky material qëndron, ky nuk qëndron, i qesh ai, i futesh ai në tjetër. Si, dëgjonte të gjitha mendime, theshe, çfarë mendimi ke, çfarë rol të pëlqen ty? E lindën në mënyrë të lirë. Me të zgjedhur, në mënyrë të lirë. Edhe i theshe, mua më pëlqen ky rol, më pëlqen ky, ky, ky. A i theshe, jo, unë, mirë, dakor, po unë të shof edhe këtu, të shof edhe këtu. Se a i kishte... I kështë përsaktuar? Jo, ishe një bashkëpunim midis aktorëve dhe regjisorit. Regjisorit dhe piktorit, pasaj përskenim, dhe skenografinë, përveshjen. Përveshjet, për ndryqinim. Që atëre bëshe në çdo premierë bëshe në kostume, dhe si pas karakterit të personajit. Edhe ngjyrat e kostumit në funksion të gjithës të skenës, të dekorit. Ka pasur një rekuizitë të shumë të mirë, po, ndodhën ato i ikën të gjitha. Ka pasur, shumë të pasur e ka pasur në rekuizitë. Arkivën, edhe arkivën. Edhe arkivën, ka që një është dhe nëse pasur. Okej, në regull, atyre, për qenë sot, dhe më thënë, ju e shikoj që gjithmonë kur kujtoni një kohë, ka një qenë në estradë, dhe këtheni sot tek teatri, duket si një kohë, do më thënë, si kur kohë ka kaluar, po në dëm të artit. Po. Jo në të mirë të artit. Ndërkoj që artit duhet të zhvillohet sa më tepër, duhet... Unë shikoj sot se, për shembull, interesi i qytetarëve për artin, nuk është më i madh. Jo, karen. Dhe është një interes në rënje, do më thënë. Ka ndryshuar edhe kohët, ka hyrë televizori, këto kompjuterat. Ndoshta unë nuk dua të flas për anë të errta, po ndoshta edhe kushtet nuk janë të mira. Pa ngroja ai nuk mund vit të shikojë. Pikrisht, këtu do të dilem, më thënë, kjo është për çështjet kushteve apo të gjithë Shqipërisë. Këto po i vënë dhe Tirana. Ne nuk kemi kushte, ne kemi filluar një dramë, 6 persona kërkojnë autor, çështën në dorë. Dhe po e shtyjmë, po punojmë Dal nga dal. Ju duhet një personi gjatë. Jo për hirë të aktorve, ne i kemi zgjidhur ato, brenda për brenda, po për hirë të kushtave. Do dal, kush do vinë të tëftot? Salla s'ka ngroje. Po, është problemi madhë. Ka ngroje. Pa vetë në sekleta asnje, këto janë kushtet tonë. Jo, unë dëshat flesha këto që, estrada e Bogradecit ka qenë, atere ka qenë një estradët, që ka kontribuar. Ka kontribuar. Nuk ka qenë estrada e keqe. Tani me ndryshimin e këtyre, këto bashkitë ju bjenë këtyre kryqeve, unë bëu fare kjo, ne kaluam nga, si që ishim, kaluam të teatri kukullave. A jo, unë se s'ngrishe dot, dhe thamë të kryoj një bërthame fuqishme. Dhe i lanë aktorët, nuk e përbalonin dot me ndryqimin, me fuqim punëtore, me... Po pra da i ranë ata, se nuk e përbalonin, nuk deshin edhe të lashe. Dhe nuk u plak. Dhe i ranë, ajde i ikë, qërë, shkom një adi. Okej, atëre do të shkëputemi në një hapësirë publicitare dhe do të kthehemi shpejt në studio. Vazhdoni që ndroni me ne. Kemi kthyer në studio, unë kam të ftuar dy aktorë të teatrit Bogradecit dhe jemi duke biseduar për... teatrin, jemi duke biseduar për estradën teatrit Bogradecit. Atëre, do të vazhdojmë. Të më thënë, në fakt, këshu nuk trajtojnë asë njërë aktorët, në mos aktorët cilët i kanë dhe njëtë shumë shfaqeve. Lida ka marrë pjesë, ka qenë edhe amatori, që me pilo zëci në teatrin e kuklove. Kurse unë filova nga vitet 1999, në vitin, këshu filova me që bëmë këtu në skenë, bëmë këtë pyllit gjështenjave të mitru shkutelit, sepse ajo u doqë edhe ishe në rekonstruksion. Unë kam jurë vonë në, do më thërë, në këtë teatrit të kuklave, sepse unë kisha, isha në estradë, isha dhe nuk u... Kose Lida ka marrë pjesi amatore, por them që... Unë sot shikoj që... Këtët bashkisi që janë sot, kanë interes. Edhe... Në kanë ndimuar. Në kanë ndimuar, sepse shikojnë që neve vjetë kemi vënë 4 premjera teatri kuklash. Në basë sa vitë është vjenë 4 premjera? Po, në basë... Edhe Palek, e?
Me shumë pak lek. Me shumë pak lek. Do të thënë është brenda pasioni, ëh, mos diskutohet, është pasioni brenda. Po, e kuptoj. Pasioni na ka marr gjithmonë më qartë nëse do një rrogë të kushet disa çfarë nuk marrin. Po ky pasioni të merr gjithmonë më qartë. Edhe më përpara kemi bërë premiera, por viti 2016 ka qenë një nga vitet më provintar, janë bërë 4 premiera për teatr kukllash, janë bërë edhe shumë. Është bërë festa e verës, festa e hapjes së sezonit të verës, është bërë kjo, bërë tani kjo balta shqiptare, është bërë komedia, do më thëmë, po ti mbledhësh... Promovimi i poetëve të rinj, një libri të Dorit... I të Dorit, po kemi bërë, do më thëmë mund të bërë... Ishte edhe drama në Dorë që do dalë tashin në fund të muajt, ose një fillim të shkurtit... E kam fjallin që mund... Viti 2016 mund të ketë si prodhimtari krijuese, si prodhimtari krijuese të shoj, se premiera mund të jetë deri në 10-12 premiera që kanë dalë. Po, edhe në këtë... Po kjo, edhe kjo është një... është një përgjigje edhe e bashkisë, ma që sa kanë mundësi edhe ata, se edhe bashkia ka shumë probleme, se nuk është problemi vetëm i artit në bashki. Po me sa kanë pasur mundësi, në kanë, okay. Kanë inspiruar. Po, edhe janë bërë, se po nuk pati investim, nuk bëhen të gjitha këto. E me gjithë kushtet e vështira, të gjithë janë në lëvizje. Janë hapur shumë kurse pranë institucionit tonë, si kurset e baletit, të pikturës, të pianos, të violinës, të valës, dhe shohin interes mjaft të madh dhe për brezat e rinj, që regjistrohen dhe punojnë aty. Okej, okay, interes të brezave të rinj, po shiko, unë, po, me sa po të gjoja unë, do më thënë që 12 vjetë që keni pasur një rol. Si problemi, shiko. Të rinj të sot, do më thënë, sa të angazhuar janë me artin? Problemi sepse shiko, nuk shiko dhe një të rinj që të marri pjesë në shfaqe. Vitin e shme... shkuar, Dasara punoj me fëmijët e shkollave, po. Dhe në bashkëpunim me ta, zgjodhi aktorë të vegjel dhe ka vend të teatr kukllash me aktorë të vegjel. Jo me kukla, me maska të veshur. Dha dy premjera, dha Hop Topin dhe një premjer tjetër që ishim të sukseshme. Për sëri është këtë vit. Okej, okay, nuk e kam dhe më thëmë për fëmijët, e kam tepër për aktorë, dhe më thëmë, mbarojnë aktorë të rinë në shkollën. Sa rrugë kanë të hapur që të punojnë? Jo, shëko, unë këtë desha të trajtonja, po ju e tha të një. Ka ardhur koha që ne të shi jemi në shi jemi shu, si të thosh, në qojnë edhe si... Problemi është duhet një brez i ri që të vi, duhet një prurje e brezit të ri, sepse në fund fundit brez i ri ka aspiratat e ti, ka dëshirat e ti, sjell një frymë tjetër në art, pavarësisht se ne mund të kemi eksperiencë, ne kemi këtë. Po mirë, dhe mund fitoj nga eksperienca juaj. Kjo është gjë e mirë, domethënë. Po le të bashkëpunojmë me ne bre. Ne ti bëjmë aktor për sëmbarin, nëse. Mban eksperiencën tuaj, ti japin dhe produktin e tyre dhe ti e ke prurje. Unë shkoj që në vitin 1990, tash jemi në 2017, janë 17 vjet bëjnë. Jo, 27 vjet, Pogradeci nuk ka dalë asnjë aktor nga Pogradeci përveç një Roland Saro, i cili është në Tiranë. Shukon të mirat e ti, se në a më bërë... Kjo është për shkakun se s'ka aktor, apo për shkakun se nuk u jepet mundësia? Jo, s'ka. Nuk është puna se si jepet mundësia, por nuk kanë. Nga Pogradeci nuk kanë shkuar aktor që të vend të studiojnë e të mësojnë për aktor në Akademinë e Arteve. Nuk ka. Vetim një që ka dalë, a i shukon të mirat e ti. Por unë them që ky brezëri po fillon të ju dalë nga dalë, sepse erdi Dasara që është nga brezëri, është Gjulia që është për koreografi, është Engjeli që është për skenografin, do fillojnë të futen, por unë më shesimi tim është fusha e aktrimit, nuk ka për fushën e aktrimit, nuk ka prurje, nuk ka, ne aq veta jemi, ne 5 veta jemi atje, ka qemi. Kjo është një soj sigur, më thënë, t'jenë gjithë aktorë dhe mos kenë, ju jeni aktorë dhe mos keni skenograf, mos keni kështu, është e njëjta gjë si të jenë gjithë ta dhe mos ketë aktorë pas. Mos ketë aktorë. Kjo nuk ata nuk ata nuk ka aktorë, s'ka teatër. Nuk mund të aktori një herë, pastaj vinë të tjerat. Po pa aktori nuk bëhet, edhe regjizori nuk bën dot pa aktorin, as skenografi, absolutisht asgjë. Aktori del dhe vetë pa mikrofon, pa dhe bën diçka. Kurse regjizori nuk bën dot pa aktor. As skenografi. Okej, okay, po sot, domethënë, sepse teatri
dje vlerësohet, domethënë, po sot sa vlerësohet teatri nga të rinjtë? Sepse unë di që ka pasur dhe një bashkëpunim me shkollat, duket që të vinë të shohin shfaqje teatrale. Të flas pak për këtë pjesë. Po Gradeci në vitet e fundit më shumë ka luajtur në teatr kukullash. Po, të mos thënë që ka vite me radhë që ka krijuar këtë traditë, dhe ne kemi këtë traditë. Fëmijët e vegjël pyesin pa fund, kur ka teatr, kur ka teatr, ju pëlqen dhe e ndjekin, sepse janë mësuar, ju është bërë edukat. Kurse për të rriturit në u shkëputëm vite me radhë, tani filloj drama, tani filloj komedia, dhe do duhet shumë punë që t'i afrojmë. Ikën brezat që ndiqnin, që kishin atë edukatën, atë kulturën e teatrit për të rritur. Kurse për teatrin e kukullave mbeti ajo, se ka qenë në vazhdimësi pa u ndërprerë në asnjë moment. U krijua një vakum shumë i madh. Është shumë zorë sot, e u dhonë, se me gjithë këto... Sepse ajo mësohet që i vogël. Që janë me gjithë këto programe që të mësosh spektatorin të vijë në komedi, të vijë në dramë. Është shumë e vështirë. Sot duhet një punë, po të them unë, duhet një punë 5, 6, 7, 8 vjeç të mësosh spektatorin, ose 11 vjeçar. Duhet ta edukosh që të vogël dhe spektatori u shkëput. Shiko, po ta marrim. Sot vetëm teatri i kukullave mbeti, vetëm teatri dhe aty u përqendruan çdo gjë. U përqendruan çdo gjë. Aty u përqendruan. Po sot për shembull japin domethënë në televizion japin gjithmonë ato produkte që janë më të shitshme, domethënë ato që do më tepër publiku. Tani, në qofë se këto produktet janë ato që do më tepër publiku, si mundet ne të rikthejmë publikun tek arti vërtet? Do më thënë që kjo është një arti vërtet, dhe aji që, do më thënë, është thjesht publiku i pa informuar si duhet, do më thënë. Ata, këto media, dhe shi se, këta, po të flasin një qitë për media, Sëpse dhe media nikon të karti, sigurisht, është në dikim pozitiv. Vetëm a i të ndiket, por unë dhejmë që këtu ka një qikë populizm, këta. Edhe këto programet, duke filluar edhe që ne, portokallia dhe shumë programet të tjera, përshtaten, i kanë përshtatur programet për, në dhe është, për një atë spektatorë, e kuptonë, që vjenë, që është, sepse të bësh, përsh një komedi në një film, përsh një dramë në një film, duhet të vijë të shikoj, duhet të shikoj një njëri që ka diçka. E se këto nuk janë drama, këto janë disa skeqe që vijë në skenë, po. Jo, ma nuk kuptohë, edhe për skeqin, edhe për këtë, që mediat punojnë fort, edhe mediat janë jeshtë zëkonisht konkuruse në këtë drejtim, se media në fundit atë pun ka, dhe ne jemi në një teren, jemi në një teren, si të thuash, edhe këte edhe ande. Dhe ti shëpon portokallin, aji e shëpon shdo javë portokallin. Aji det, shdo javë, aji bën shfaqin shdo javë, unë nuk bëjt do të shfaqin shdo javë. Si shëpon aji, sepse aji ka mundësit. Punojnë një prapadhi e tërë vetëm për atë program, për një javë të nëzirë është një program. Nuk për diskutojmë qarë programe janë, edhe sa vlera kanë, ato për i lemë. Po themë si intensitet, a i të bombardonë me ata bam. Je në një teren të, je në teren shumë të vështirë, se nuk është vetëm ajo, po edhe programet e tjera, po t'i shofësh. Ata kanë mundësit pa fundme, ne kemi mundësit, jo të kërëzua, po thua se pa hiqë mundësit. Më thënë, unë, se po të gjitha shumë e kujdesi për estradën, do më thënë dhe në atë ko, ju punonit shumë si aktor, për të gjetur vete ndiku një rol, por dhe për të bërë shumë mirë atë rol, por ishte një punë e gjitha. Mirë po, problemi që nuk kishit ju, ishte se ju kishit kostumet, ju kishit scenografët, ju kishit, nërsa sot, ju përveç se duhet bëni një punë shumë të mirë që jetë e pëlqyer për publikun, kjo ju duhet të përballoni edhe mungesën e kushteve në cilat ju duhet ta bëni këtë. Dhe më thënë, sa vështirë është kjo tani për një aktor, ditë të sotme? Shko, ju kini shumë drejtë, por që aktori të ri të meret edhe me veshin që e ka scenografi, të meret të
të futa dhe të nxjera dhe koltukun, të bëja dhe punën e puntorit të skenës. Ti thot ati ore që po më ndryqo mua këtu se... është... është një punë, qatë të themu... Problemi është që tani kam filluar të hyrë në këto elementë. Unë e prega një që tani kemi një skenograf. Tani kemi një skenograf. Tani kemi një fonist, kemi një ndryqus. Cilët paguan. Pa. Kemi një kostumograf. Që meret me veshjen e aktorëve, meret me këta. Kam filluar elementet dal nga dal, e oton po futen. Edhe kjo është gjëja me mirë. Se më parë këto puni i bënin vetë. Vetë e kemi bërë. Të gjitha i kemi bërë vetë. Edhe kostumet, edhe makjajin e kemi bërë vetë, që të themë edhe ndryqimet, edhe gjitha i gjitha. E kam fjallën, po i barazoj me pasionin. I pasionin është i bënë gjitha këto. Për ju, si është kjo gjendje sot më në më thëmë? Sepse ku shikoni këtë gjendjen e sotme, do më thënë që është një situatë disi e nderë. Dhe kjo të bëndë kështë nostalgji vetëm për kohën, kur ju keni pasur gjitha në... Ne i prekëm të dyja periudat. Po. Dhe ajo që përmë vanë gjallë, sot artin është pasioni. Të tjera të kanë umbur. Do më thënë vetëm për pasion, ju jeni do më thënë... Pasioni është i pari. Kushtet nuk janë. Nuk dua... Ti s'ke një gabin të studiosh. Në mënyrë individuale, ne kemi një dhomë të madhe aty, janë dhe dy dhomaj që fështilemi veç burat, veç gratë, do aktori dhe një vend këtë punoj. Sot si bashkëpunojnë, do më thënë, sepse më thatë që më përpara ju... Nuk artikulohet fjala. Ju uleshit gjithë si artist, do më thënë, dhe diskutojnë mirë tjetëri për rolet. Ndërsa sot ti jepen thjesht rolet... Jo, nuk jepen thjesht rolet, është po ajo loj procedurë. Për ne përpysë. Ajo loj procedurë është, sepse në që se nuk bëhet kjo procedurë, edhe i që do të bëjë atën, për mua nuk është artist. Êshtë aqe forca që ka që ndikura, po thjesht? Ajo është kërkesë. Ajo hyrë në profesion, pa bërë atë, pa bërë një platformë regjisoriale, pa bërë këtë, pa zbërthyë rolet, pa bërë, nuk mund të fillosh një pjesë. Edhe këtë punë e ka regjisori. Naturisht, ne një teatër, kukla është bëjmë një platformë regjisoriale. A i është arri, është kashë, e di Mariu është Babaxhanu, dhejpra është Dinake, kjo është që, ne bëjmë analizës se si duhet të silet dhejpra. Me Mariu, si duhet të silet me Kokoshin. Kjo është profesion, kjo është në profesion, kjo është nuk arrim, ti përsh këto nuk neglizhojnë. Kjo është ABC-a, kjo është si të ndërtosh një ndërtesë, duhet të hapës të thajmerit një. Të edhe shgurët, të dalin themele, të edhe shtulla, të ndërtojsh në tërtesin të heri në fund. Edhe kjo punë, që është? Pa bërë këtë, nuk mund të fillosh punën. Edhe sot, nuk neglizhojmë. Jo sot, po edhe... E, gjithmonë. Gjithmonë, ajo është... Por ajo që do të pjesë unë është... Profesion. Dhe cilat janë ato shfaqe që publiku i pëlqenë me te, për do me thënë, janë komedit, janë dramat, janë... Sëpse nga njerë pëlqenë tragedit, nga njerë pëlqenë... Po, nuk e ditë, më në kështë... Kjo varet edhe nga spektatorit, po unë nësa kam nuadur, më shumë pëlqenë komedit. Sëpse kjo kua e sot me... Sëpse dhe jitha e shenga... E shenga kua është me stres, është me nuk do tjetëri, e urdhën të t'gjoj dramën e dikujt, e kupton t'im... Për të rritur, ndërsa për kalamajnë këto çfaqet që komunikojnë dhe hynë në lojë dhe fëmijët e sallës, janë edhe më të bukura për ta. Dhe bënë pjesë e shfaqes. Por në kemi provuar gjitha ndej, kemi luajtur me kukulla tavoline, me kukulla klasike, me ato angleze, të më hapjo, me veshje, me maska. Jemi shkrirë me spektatorët. Kemi provuar loj gjerash që të vim pas vargut dhe të gjim atë pikën e dobët fëmijëve, atë që kanë qefë. Qa ju pëqenë më shumë? Kemi shkuar në për kopshe, po edhe turnet nuk duen anashkaluara, se puna artit është si puna ujtë, që po ndenë ti në vend, qelbet.
dhe të televizesh, të shpërndash dhe të marrësh eksperiencë. Dhe më thënë, si me ndoni, dhe më thënë, doa të pyes, tashmë, si e shikoni ju, dhe më thënë, të artmen e teatrit. Dhe a me ndoni që do të kryojt të mamë një estradë, apo në gëlemi thjesht e teatrit gjithmonë, dhe do të ambysin këto të medjave, cilët japin skeqe javore. Jo, ajo media është media. Jo, media që nuk e promovon artin e vërtet, jo, kjo është... Më vlerë ka të vishë të shkosh një shfaqe në skena, se sa të shkosh në ekran, se ka vlerë në gjallë emocionin. Ka ti dhe remocion në skena. Nuk i bje kur vlera artit skenik, se kështu që art skenik, a i është art për media. Arti skenik ndryshon nga arti me media. Ai media e bën për komerc, e bën si të doj ai. Por emocioni që të sjell shfaqja në skenë spektatorit edhe vetë aktorit natyrisht. Ajo gjë më e bukur. Ajo nuk vdes kur. Unë them që nëse do t'i mushohet, nëse do t'i mushohet gjithmonë, për shembull që këta që jemi ne, aktualisht sot. Në qëse do të mëshohet që të sillin për shumë edhe 3-4 aktorët të tjerë, unë them që mund të bëjt një punë akoma me mirë në këtë drejtim. Në të drejtimin e komedis, promovimit të komedis, të dramës, të aktiviteteve të tjera, sepse në fundit, ne jemi ata që jemi, ne jemi ata çka kemi bërë deri tani, ne tani jemi për të ikur. Ne duam që ta lëm, t'ja ulem të tjerëve këtë punë, sa unë do vi sot, unë edhe, do ikim neve, kaq ishte misioni ynë. Misioni ynë, kaq ishte. Në qoftë se do t'i mshohet kjo trup, si që është tani, të ketë edhe 3-4 aktorë të tjerë, unë them që mund bëjnë gjëra shumë e më të mira, sepse janë mundësitë. Se, shiko, e di ku është gjithë sekreti i këti muhabeti, në artë, vetëm pasionit duhet. Po patë pasionit i gjitha bërë. Pasionit dhe dashuria. Dashuria mund të çdo gjë. Pak dashuri më shumë. Sigurisht, po. Dhe ne kemi toleruar, sepse i dim kushtet e vendit, dhe i tolerojmë, dhe heshtim. Kemi punuar edhe pa lekë. Arti është deficitar, gjithmonë, do pare. Po. I kemi anashkaluar këto, ama në pak dashuri nga pushteti vendor, pak dashuri nga ne, le të forcohet forca artistike. Po të ketë fuqi artistike, edhe që faqe do bërë. Të tjera do rëgumohen. Ju keni pasur, si që thalë, dhe një bashkëpunim në kote më pashme me aktorët ndryshëm. Sot, a ka pasur gjatë viteve të fundit bashkëpunime me aktorë, apo kjo është gjithmonë e pamundur? Zero, vetëm nga ana financiare, se askurën, do vi, po duhet i përballosh shumë gjëra. Nuk ka pasur të përballosh. Po nuk ka. Është thjesht çështja financiare që këtu ku ndalen çdo gjë. Do ta paguash. O, unë çu ditën. Do ta paguash teatrin, po. Një unë do ngrej edhe një problem që mua nga jo më ka shqetësuar, po që po si su afruar një biznesmen i këti qyteti, ti investoj për ata kalamajtë e ti, ti investoj për ata nibrit, për ata në besat. Po ti investoj mu, ti jap një diqka, për të thotë, ore unë kam qef, po jap këtë shumë, edhe bëni një diqka. Ore kemi jam 27 vjetë që nuk është afruar absolutisht asë një që t'jap një kontribut sa do minimal për artin në Pogradecë. Asë një nga biznesmenët nuk është afruar. Okej, se shikon, që se... Mbasa i veta mund t'a quaj në pare të edhur kotë. Po, të po shenë. Sepse aji që e kupton artin edhe aji që e do artin e edhë pare, nuk e kupton, nuk e arin të thoi që është kotë kjo që përbëjunë. Kushe këta si shduhet, po shio të kjo qytet, të këta biznesmen, po nuk u afrua njerë, po të vi më njerë i të thotë, mërë, të vi, urdhëroni këto, duhet të bëni një shfaqe për fëmi, ose duhet të bëni, kam dëshirë që të bëni këtë gjithë, ore të bëni një diska për këtë qytet, mërë. Asë një nga biznesmenet nuk është afruar, asë njerë, 27 vjetë për bëjun, nuk është afruar, një që t'jap, një shumë, sa do
minimale që t'jap. Ora ne kemi bërë premierë me parë shumë minimale. I kemi bërë. Edhe pa fare. Edhe pa fare, pa edhe pa dhënë në absolutisht asgjë. Duke sajuar, duke sajuar merr këtu merr atje. Duke sajuar më. Merë prish këtë, ndërto këtë, bëj këtë, bëj këtë, bëj atë. Shiko, ajo që më shqetëson mua më tepër, dhe në thëmë më tepër se kjo që tatë ju, është ajo pjesa ku moshatarët e mi të rinjë, nuk e di, do më thënë, e kanë më të thjeshtë të frekuentojnë kafet, të frekuentojnë klubet, nuk e di. Dhe në qofë se vim të teatri, e quajnë si diçka të rëndomt sotë. Të them sepse këtë e di me siguri, domethënë shumë të rinj e quajnë teatrin ose këtë shfaqje si diçka të kotë. Ndërkohë që sot ju më tregoni se shiko sa punë e madhe është për të vendosur një shfaqje në skenë, domethënë sa punë e madhe është që ju qoftë edhe pa lek bëni punën tuaj, vetëm për të sjellë spektatorë diçka. Dhe në fund kjo domethënë duhet të vlerësohet. A e kemi ne, edhe duhet dila këtu, domethënë, a e kemi ne sot publikun, domethënë, të informuar rreth vështirësive që kanë sot aktorët e teatrit po gradesit. Nuk besoj që të rinë të dinë se si vuajmë ne për të bërë një premierë. Por e prekim edhe pak më parë është të rinë të kanë të drejtë më safrohen, sepse është ai ku një mafë që është krimë. E ndeku i mafë. A i riu që është sot, për shumë, 18 ose 20 vjetë, po të apyshësh, a i më banë mënë vetëm teatrin e kuklave që ka parë. Dhe po të themë, po të apyshësh. Dhe unë të parë. Ore, ke parë teatrë ku e kam parë, po që tjetër jo. Si do afrohe dhe? Pra ndaj themë. Edhe e thashe edhe pak më parë që duhet ajo punë, duhet aji, si të thuash, në mënyrë figuratime, duhet një bombardim, bam, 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 t'i bjesh atyre daulleve. Duhet t'u bjesh atyre që t'afrohet. Se sot mjetet e komunikimit janë shumë të sofistikuara. Edhe aji merë celularin, i bje tak, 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 u informua qarë lajme, ka qarë pivi, kafen, a që intereson ati, nuk intereson më kjo. Po mendoj dhe më tha, nuk do ishte ndoshta e vështirë, ose ndoshta e pamundur që të punohet me të rinë, dhe më thënë, t'i kërkohet të rinëve të afrohen, qoftë edhe... Kjo, e di si bëhet kjo, sepse ne e kemi edhe aplikuar. Për përndaj për theme, sa funksionon një gjëhet ju në qoftë se bëhet, sepse ju kini eksperiencë? Tani, kjo funksionon shumë, në këtë kohë që jemi ne. Funksionon në këtë mënyrë që e kemi një menager, e cila vete, me do në përshkollat, vetën e gjimnazi, vetën e dy gjimnazet, vetën për një tjetë dhe këto, ju promovon në shfaqen, që ata t'i thithin. Do të thuashti që mund t'jen lajmëron 300 veta, po sikur 100 veta të vijen ata, 300 ne jemi të knajshme. Por edhe duke i aktivizuar në paraktivitete... Këte po thejë, dhe më thënë, duke i aktivizuar në tepër në skenë, dhe më thënë. Duke për shambull... Për shambull, unë kam parë një... Vjeta par vjetë vuri, rivuri, Zhorzh Danden, me nëzënësit e gjimnazit. Si vjetë me ndojtë të vijet një dramë e këti e ne Aruqit, do të vejtë Dasara me nëzënësit e gjimnazit. Unë kam pasur rasin të jemi nga këto karnavalet e Korçës, kur jam qenu në gjimnaz, ju keni luajtur me këta gjimnazit. Në karnavalet e Korçës, është bërë, dhe më thënë, unë kam qenë të me të morem që lakut, për flesë. Po, dhe e ka qenë një diçka e bukur, më thënë, gjithë ne shkuam për të shikuar atë, sepse luajnë aty shokët tane, kupton. Dhe kjo mund të jetë edhe në shumë aspektet e tjera. Unë vura para 2 vjetës me këtë gjimnazi me gjeqë, vura i shkët i burë dhe me Zhorzh Danden të Molierit. Edhe, në të vërtetë edhe vura edhe më shumë edhe për si omash për rejzonin Tomi Mato, sepse aji e ka përkëthyër atë si, e ka përkëthyër nga qëkishtja. Edhe, këta kishin qef, edhe unë mora këtë komedi, unë dojtë sepse ja këshu afrohen spektatori. Ne duhet të synojmë në qike edhe në për këto shkollat. Ka filluar në përkëto të mjeqaret, në përkëto në mjeqaret, ka filluar të hyjë bashkëpunimi midis Pallatit Kulturës edhe, sepse duka aktivizuar fëmijit e shkollave, do të vinë fëmijit.
duke aktivizuar, duke u aktivizuar, gjimnazistët do të vinë gjimnazistët. Po për kjo fillon edukimi, fillon dal nga dal, pa nga pak. Dhe që në shkollë, nga aktivitetet e vendit. Po në shkollë fillon, kur bëheshin në shkollë. Aty është. Ne kemi pasur një lënd teatri, kur kam qenë në gjimnaz. Po. Ai ka qenë në zgjedhje, ka qenë në zgjedhje çfarë? Në jetë raçi domethënë. Histori e artit. Jo histori e artit, është tjetër, është vetë lënda teatër. Nuk është histori e artit, është tjetër. Dhe ne domethënë kishte shumë që e njihnin teatrin, por nuk njihnin skenën domethënë. Dhe kur na shpjegoni se shiko, se nuk është kaq e thjeshtë, dalësh aty ti dhe fillosh të flasësh kod domethënë, sepse duhet shiko, është një punë kaq e madhe, duhet kostumi, duhet mënyra se si ti do të flasësh, mënyra se si do të komentosh. Dhe shoqë ka dukur se si gjë e vështirë, por kur e shikon një njerëz për shembull që është diçka e vështirë, kaq shumë, atëherë ai dhe reflekton. Dhe thot, shiko, dhe unë do vetë ta shikoj këtë vepër, thot, vetë ta shikoj, do vetëm tepër në teatr, thot, sepse shiko këta aktorët bëkan një punë kaq shumë të madhe, se në pamjet parë jo duket shumë e thjeshtë, domethënë bëhet, sa atë dhe mund ta bëj, kupton, nuk është vetëm dalja në skenë sa koston. Po, sa dhe... emocione ka? Ne ishim kishim të vështirë të dilnim para shokëve tanë dhe më para spektatorit. Po, ti thuash njëri tip në skenë kontraktohet, nuk di të ec. Do pengohet në skenë. Prandaj fillon të shkëtojë. Ne kishim rastin që edhe ne këtu fillon. E u bën. Edhe ne që dalim atje. Edhe ne na është duar, na është dashur punë që të dalim normalisht në skenë. Se si e kujton të dalin në skenë? E kujton se ashtë se duhet të ypësh edhe dalëshe? Pa jo, brenda ka rolin e, ka emocionin e, ka karakteri rolit e, ka mardhenit me personajin e, me publikun e. Edhe sot keni emocion, sigurisht kur dini bërë skenë. Pa emocion nuk ka të artes, që do gje pa emocion. Nuk ka, pa emocion nuk bëhet as gje në artë. Edhe i, që hesa të fushën të lajon, atë copën të lajon të barë. Edhe i... Pa, që i e pjetë. Që i e pjetë. Pa emocion nuk e vendet. A i piktori ka e shef natyrë, edhe kërkon të edhe atë emocion që e kap brenda 5-10 minutash, se për i ku ajo i ndryshon. Atë këmë e i adha, i bje, pa, të lajon, se odhja dhe edhe ne këshu jemi. Pa emocion nuk bërë. A i e fut atje shpirtin të kajo të lajua, ne e shprejmë një mënyrë tjetër. Emocioni shumë një nësi, pa duhet emocioni kontroluar, ama se, po të mori emocioni i keqë, pa saj, aron edhe të kësi. Pa, duhet të kontroluar, emocioni. Duhet tjeti kontroluar. Ok, atë një koment fundit rreth teatrit, ditëve sot me dëmë thënë. Dhe asaj që ka ju jepë një mesaj më tepër. Unë desha të mesajji me shky për sidomos për të rinjtë. Që kush ka dëshirë që të afrohet në teatr, të vi me gjithë dëshirë të afrohet. Kush ka dëshirë që të shofë teatr, të vi të shofë sepse do kënaqet. Po. Ky është mesajji. Një mesaj për... Mesa unë do thoja... Gjua, zakonet, kultura, janë identiteti dhe pasaporta e një kombi. Le të bëjmë të gjithë më të mirën për te. Okej, okay, ndoshta një ditë dhe ne mund të vim dhe të shikojmë se realisht si punohet për një shfaqje, si jepet një shfaqje, sa e vështirë është puna juaj. Ndoshta dhe tjetë diçka interesante, edhe për shikuesit, edhe për... Iniciativa jote mua më përqenjë që... Në rëndë që ke marrë këtë, për të bërë këtë emision për artin. E ke bërë njërë zakonisht mirë, se së kë sensibilizim i këtë dilë, për mua është një gjërë njërë zakonisht mirë. Unë për shumë në të studia jam prerë të parë, që këmi që flasë për artin. Së kemi e së të kaftuar dhe njërë njëri, e dhe që të flasim për artin. Nuk është interesuar, se të tisha si njëri. Prandaj them që kjo prurja e të rinjve, si puna jote, është shumë dje e mirë. Edhe në artë, edhe këtu, diçka filloi të lëviz. Sepse fillojnë gjëra të lëvizin. Dhe ne dëni promotor kryesor të artit. Ju e punën do ta bëni ashtu si e koncepton dhirë, si e koncepton ti tani. E u dhon. Edhe nuk mund të ndalë dot ai pasioni jot. Çfarë do pengesa të kesh ti do ta realizosh. Edhe puna jote, shohësh. Kemi pengesa, kemi këtë pasionin,
i bënd të gjitha. Ta. Për ndaj të e më që prurja është gjithmonë, prurjet janë gjithmonë janë shumë të mirë, sepse edhe ne mësojmë për prurje, më shkujto se, dhe mund, thej mund të shi që kam 20 vjetë edhe i ditë gjitha. Edhe mësoj si mësojnë nga në të nëzitë të ti për këtëtarët. A tjetë, unë ju falenderoj që ishtu me mua në këte emision. Ju falenderoj që ndatë me mua opinionet rreth gjithë punës tuaj në estradë ose edhe punës tuaj në teatr. Unë sigurisht uroj suksese edhe në punën tuaj në teshme në teatr. Dhe uroj që gjithmonë kemi sa më shumë qytetarë, sa më shumë të rinjë që duan të shikojnë nga afër punën e aktorit. Faleminderit. Okej, atëre ishim me dy aktorë të teatrit Pogradecit, biseduam gjatë rreth estradës të teatrit Pogradecit, biseduam rreth punës vështirë që kanë aktorët, problemet cilat ata përballen, por gjithmonë është ai që i shtym përpara, ai është pasioni. Pasioni i cili edhe sot ne na bën që të vazhdojmë të ecim punën tonë, të sakrifikojmë gjithmonë edhe më tepër, thjeshtë si këta dy aktorë për të kënaqur më tepër publikun, por edhe për të vënë në jetë punën e tyre. Unë ju falenderoj që më ndoqët sot dhe ju le takim të martën tjetër po në 21:00. Deri atëherë, miru pafshim.